Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzdiles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Habit mjeku, uthulla e mollës bën mrekulli, por nëse vuani nga këto 4 sëmundje, nuk duhet ta konsumoni. Uthulla e mollës është një tonik I cili ka përfitime shëndetësore si humbja e peshës, ulja e sheqerit në gjak dhe kolesteroli. Sidoqoftë, konsumimi I saj I rregullt mundet që të shkaktojë edhe disa efekte anësore. Le të shohim disa prej tyre. Probleme me stomakun. Njerëzit të cilët kanë ndonjë problem në stomak ose thjesht një stomak të ndjeshëm duhet që të jenë të kujdesshëm me uthullën e mollës pasi problemi mund të përkeqësohet. Diare. Konsumimi I rregullt I uthullës së mollës mundet gjithashtu që të çojë në diare. Kujdesuni që ta përdorni në mënyrë sa më efikase, të ekuilibruar dhe të moderuar. Uthulla mundet të ndikojë në veshkat tuaja. Ka shumë shqetësime në lidhje me uthullën e mollës dhe efektin e saj në veshka. Personat të cilët kanë probleme me veshkat nuk rekomandohet shumë ta përdorin. Ata të cilët abuzojnë me uthullën e mollës munden që të dëmtojnë veshkat për shkak të aciditetit. Fryrje. Nutricionistët pohojnë se konsumimi I uthullës së mollës vonon zbrazjen e stomakut që mund të shkaktojë humbje të përkohshme të peshës, si edhe fryrje serioze, gazra dhe një kohësisht të përzjera. Për të shmangur shqetësimet, shtoni pirjen e ujit dhe hani perime me fibra tepër të larta. Refluksi I acidit. Njerëzit të cilët vuajnë nga urthi duhet të jenë të kujdesshëm ndaj ushqimeve të tilla acidike si uthulla e mollës. Nutricionistët paralajmërojnë që uthulla mund të rrisë nivelin e acidit dhe të rezultojë në një ndjesi djegjeje të shtuar. Ndjenja e dobësisë. Disa njerëz përpiqen të mbijetojnë kryesisht duke pirë uthull molle, por trupi juaj nuk merr mjaftueshëm kalori për të funksionuar. Nutricionistët rekomandojnë që të pini uthull si një pjesë e një vakti të kombinuar me perime, proteina, karbohidrate dhe gjithashtu kjo mënyrë ushqyerje do t'ju japë juve energji të mjaftueshme. Humbje e përkohshme në peshë. Nëse doni që t'i përmbajini dietës tuaj me uthull molle, kjo gjithashtu do t'ju ndihmojë të humbisni përkohësisht peshë, por dieta rënuese do t'ju çojë në ngadalësimin e metabolizmit duke e bërë më të vështirë humbjen e kilogramëve të tepërt. Shtimi I oreksit. Si rregull, disa njerëz përpiqen të përdorin uthull molle për të shtyrë oreksin. Sidoqoftë, nutricionistët pohojnë se kjo mundet që të rezultojë në pasoja të pakëndshme dhe të shkaktojë uri të tepruar sepse ky produkt është njëkohësisht I ulët në kalori. Uthulla e mollës ka shumë vlera shëndetësore, por megjithatë, përthithja e tyre nga organizmi varet shumë nga mënyra se si ju e konsumoni uthullën e mollës. Disa prej mënyrave të konsumimit të uthullës munden që të jenë tepër të rrezikshme për shëndetin. Uthulla duhet tretur në ujë. Uthulla e mollës nuk duhet pirë kurrë pa u tretur në ujë për shkak të aciditetit të lartë që shkakton dëme në ezofag dhe në stomak. Mënyra e duhur për ta pirë uthullën është që ta tresni në ujë që të mbroni fytyn dhe më pas stomakun. Edhe kur ta tresni në ujë, uthulla gjithashtu duhet pirë nëpërmjet një pipse dhe më pas të prisni 30 minuta në mënyrë që të lani dhëmbët me furçë. Mos e pini pas buke. Nëse keni zakon që të pini uthull molle pas buke, atëherë është koha që të ndryshoni rutinën tuaj. Me kalimin e moshës, njerëzit pësojnë një paksim të lëngjeve gastrike të cilat shpërbëjnë ushqimin në stomak.
Për rrjedhoj, uthulla duhet tretur në ujë dhe duhet pirë përpara vaktit në mënyrë që të përmirësoj tretjen dhe gjithashtu të shmangë fryrjet dhe problemet e tjera. Nëse nuk e pini dot ashtu, hidhni uthull në sallatë dhe do të jetë më e lehtë. Kujdes me sasitë. Gjella me krip dhe kripa me karar, thot populli, dhe kjo shprehje vlen edhe në rastin e uthullës së mollës. Nëse ju do të filloni një regjim ku përfshihet konsumimi i uthullës, është mirë që ju ta nisni ngadalë në mënyrë që t'i jepni trupit tuaj kohë dhe mundësi të përshtatet me aciditetin. Rregulli i artë është që nuk duhet të pini më shumë se 2 lugë uthull molle çdo herë në mënyrë që të mbroheni nga efektet tuaja anësore. Mos pini uthull molle para gjumit. Ekspertët këshillojnë që të mos pini uthull molle para gjumit. Edhe nëse e tresni në ujë, ajo vazhdon që të jetë e dëmshme për ezofagun, veçanërisht në qoftë se ju qëndroni të shtrirë. Njerëzit nga ana tjetër duhet të qëndrojnë në këmbë për 30 minuta pas konsumit të uthullës së mollës në mënyrë që të mbrojnë ezofagun. Mos pini uthull molle nëse keni ulcer në stomak. Uthulla ka aciditet të lartë dhe si e tillë është e dëmshme për njerëzit të cilët kanë probleme me stomakun, veçanërisht ata të cilët vuajnë nga ulcera. Uthulla është njëkohësisht irrituese për stomakun dhe mundet që të përkeqësojë situatën. Sigurisht, sipas informacioneve, uthulla e mollës ka shumë vlera shëndetësore, por megjithatë, pirja e saj nga organizmi varet shumë nga mënyra e konsumit të uthullës dhe disa prej tyre munden që të dëmtojnë shëndetin tonë. Prandaj gjithmonë një rregull tepër i rëndësishëm të cilën ju duhet ta mbani mend është që uthullën ta tresni në ujë përpara konsumimit. Uthulla e mollës nuk duhet pirë kurrë pa u tretur në ujë për shkak të acidit të lartë i cili mundet që të shkaktojë probleme në organizëm, të shkaktojë probleme në ezofag dhe njëkohësisht në stomakun tuaj. Mënyra e duhur për ta pirë uthullën është që gjithmonë ta tresni atë në ujë në mënyrë që ju të mbroni fytin dhe stomakun. Edhe kur ta tresni në ujë, uthulla duhet pirë gjithmonë nëpërmjet një pipse dhe më pas të prisni të paktën 30 minuta përpara se ju të lani dhëmbët. Mos e pini asnjëherë pasi ju të keni ngrënë bukë, pasi nëse e bëni këtë gabim, ju do të keni një paksim të lëngjeve gastrike të cilat shpërbëjnë ushqimin në stomak dhe për rrjedhoj. Uthulla duhet tretur në ujë dhe ta pini atë përpara vaktit në mënyrë që ajo të ndihmojë në përmirësimin e tretjes dhe më pas të shmangë të gjitha fryrjet dhe problemet e tjera të cilat vinë si pasojë e këtij gabimi tepër të rëndësishëm. Mirë po, kjo nuk do të thotë se uthulla e mollës nuk ka efekte pozitive në shëndet. Uthulla e mollës mund të trajtojë shumë probleme shëndetësore, prandaj ju duhet ta përdorni atë, por gjithmonë sipas rregullave, të cilët do të bëjnë të mundur mbrojtjen e shëndetit tuaj. Sigurohuni që të mos të teproni as me dozën e uthullës, sepse në të kundërt ajo do të shkaktojë efekte anësore. Informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mikut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit. Nëse ndonjë prej këtyre përbërësve ju shkakton alergji,
E mira është që të mos i përdorni këto receta të mjekësisë alternative.